Hotel Termal gjendet në ligjat mrekullibërse kurative të Dibrës, që nga hera janë renditur të parat në Ballkan për vetitë e tyre kurruese. Ne do t'ju servojmë kuzhinën tradicionale dibrane me tre vaktet e përfshira, ku ushqimi bio e i freskët është kryefjala e secilit prej tyre. Hotel Termal ofron kushte moderne për të siguruar një qëndrim sa më komod për ju. Një sër ambient është të bollshme pushimi dhe relaksi, e gjithashtu risi në masazhe me terapi dhe balt natyrale nga mjek fizioterapeut specializuar. Çmimet janë të voliqme e konkurruese e juve ju mbetet vetëm ta vizitoni. E janë në Hotel Termal.